Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, vijoi turin e tij sot në Zall Bastar, ku tha se rruga e përfunduar i ka dhënë një hof të ri zhvillimi. Jam sot shumë i lumtur që e mbajmë premtimin në Zall Bastar. Ne rrugët i kemi që të çojnë destinacion. Ne fjalët i kemi që mbahen, edhe ne punët i kemi që kryen.